shtenjoj këtë gjë. Nuk ka kaluar pra shumë vite që ajo që po ndodh nuk është gjë tjetër vetëm një trafikim. Një trafikim demokratësh në siglën Laramane të Ilirmetës. Ato që nuk e pranoi të dilte në këto zgjedhje me kandidat unik, siç ne u ofruam, siç ne propozuam, të dalë nga primarit e tij, vetëm e vetëm që demokratët kishin shanse për të fituar të paktën gjysmën e bashkive në vend. Kjo ishte qasja jonë. Edhe pse nuk ishim shumë dakord, por përkundër së keqes së madhe që quhet Edi Rama, e keqja që ka kapur çdo shqiptar, ishim të gatshëm dhe bëm çfarë do lloj sakrifice dhe shtrim dorën ndaj gjithë demokratëve, duke lënë më njëan të gjithë ata se çfarë në këto një vit e gjysmë kemi kaluar mes veti, thjesht dhe vetëm për të dalë mbi interesat tona të vogla, mjallet personale dhe për të shërbyer qytetarëve të Shqipërisë. Por jo, Sali Berisha bërë një zgjedhje midis mundësisë reale për të siguruar demokratëve pushtetin, spaku në gjysmën e bashkive të vendit dhe synimit për ta zhbërë në këto zgjedhje Partinë Demokratike, që ta kishte monopolin e opozitës, zgjodhi këto të dytën. Në vend që të shërbente qytetarëve shqiptar, e bën dy herë president, dy herë kryeministër, e ka futur po doni ju edhe në historinë politike të post 90-s, zgjodhi këto të dytën. Mori kazmën për t'i rënë Partisë Demokratike. Mori kazmën për t'i rënë demokratëve, vetëm e vetëm për hallin e vet personal. Qartësisht, miqtë e mi, ai kërkon ta zhduk Partinë Demokratike. Ta zhduk Partinë Demokratike dhe atë që do të mbetet prej saj, ta marrë e ta bashkoj me foltoristët që i shkojnë pas, të gënyer qofshin këta apo të lidhur me interesa korruptive me Sali Berishën, për ta përdorur atë si një bunker anti-amerikan në Shqipëri, për të thënë të nesërmen partnerëve tanë amerikan, britanik dhe europian të Shqipërisë se e djatha shqiptare është e gjitha në rreshtë pas tij. Ky është synimi që ai ka. Se nuk janë ndjen fare për vendimet që marrin ata për të. E pra shikoni se ç'po ndodh fushat. Edi Rama thot vetëm përpara, kur mbrapa. Mesazhi i tij në fakt duket i vërtet vetëm kur njerëzit e krahasojnë kryeministin e vendit dhe qeverisjen e tij, qeverisjen skandaloze e tij, kur e krahasojnë vetëm me Berishën dhe me Metën, të cilët janë vërtet një regres absolut. E pra edhe subkonshienca u ka folur, ka zgjedhur dhe thot këta dy i mund gjithmonë, ka zgjedhur pikërisht kundërshtarin e vetë.